Të nderuar miq të ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm me mesazhin e ungjillit të ditës. Jemi në datën 6 uh, qershor dhe kisha në ortodokse, na afron lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Romakëve, kapitulli 1 vargu 1 deri në vargu 7, vargu 13 deri në vargu 17. Do përqendrohemi në një varg uh, dhe më konkretisht do përqendrohemi në vargun e 7 të kapitullit të 1 ku na thuhet të gjithë juve që jeni në Rom të dashur të Perëndis, të thirrur shenjtor, hir mbi ju dhe paqe prej Perëndis, Atit ton dhe prej Zotit Isu Krisht. Apostu Pavli i drejtojt me këtë letër të kështerve në Rom, a i kështë pasur dëshirë të shkonte sh shumë shpejt në Rom, por ishte penguar uh, si nga Providenca Unorë ose nga pengesa ndyshme që i kishe bërë edhe fryma kundështare, por edhe shërbëtor të ti. Më në fund, aposu Pavli do të shkonë të në Romë dhe madi atia i do të mbyrë dhe në misionin aposulik me martirizim. Por, në këtë letër, a i i dejtojë të kryshterve të Romës dhe i thotë me këto fjalë, të thirur shenëtor. Shdo me thënë të thirur shenëtor? Në dim që fjalla shenëtor do të thotë i ndarë nga mëkati. Në? i vequar nga mëkati. Pra ndaj, në kuptimin e plot, shenëtor është vetëm përëndia. Vetëm përëndia është indar nga mëkati dhe nuk asë një njëllë mëkati të ka i. Pra ndaj, edhe profetën dhe atër vjetë të shikonin frumrat shpirtërore, angjëllore që thoshin papushim shenë, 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 zodi sa vodët që edhe dhe u janë plot me lafdin të tënde. Por, ne bëjmi shenëtor në bashkim me krishtin, i cili e shenjtërojë vetëm për shpëtimin tonë. Dhe kështu duke bashkuar me krishti në misterin e pakzimit dhe mirosjes dhe duke ecur në porosit e ti ne shenjtërojë, mi bëjemi krishtër. Pra ndaj, kjoj është një thirje për të gjithë të krishteret dhe duke nëzirë duke të krishteret për shenjtërim, aposu Pavli i drejtojt krishterve me me termin shenjtorë më në fillim të gjithë kështë e që është në pra të ishin të ndarë të vequar nga bota e mëkatit për kushtuar kështit. Por më vonë, termi shenjë u përduar vetëm për një kategori besimtarës të cilët uh, e përfundon jetën e tyre uh, me martirizim ose me një jetë për kushtim. Dhe ata ishin si shëmbull frimëzimi për të gjithë kështerët e tjerë. Pra ndaj, uh, edhe kisha, uh, disa të kështerë i thretë shenjë Jo se të tjerët nuk janë thiru për të bërë shenjë apostull Petro thot boni shen. ja, të shenjtë si dhe ai Perëndia është i shenjtë. Por çështja është se kisha termi i shenjtor, gradën e shenjtor ja jep vetëm disa njerëz të cilët kanë përfunduar një jetë ose pasur një vdekje më Krishtin dhe Perëndia mbas largimit të tyre nga kjo jetë ka dhënë shenja që i ka pranuar në mbretërinë e Perëndis, i ka lavdëruar ata dhe nëpërmjet tyre Zoti ndihmon kishën ishën dhe popullin e përndis dhe gjith një zimi. Pra ndaj këta qënë shenëtor. Dhe uh, Apostu Pavli vazhdojnë dhe thot uh, hiri dhe pacja. Uh, janë dy fjalë që uh, Apostu Pavli i përmënd shpesh në letrat e ti, uh, mund themi se aji ka marë këto dy fjalë nga dy gjuhët, hirin e ka marë nga greqishtja, Haris, uh, që ishte një përshëndetje greke dhe pacjen e ka marë nga gjua ebraike, Shalom. Uh, pra ishte uh, një ndërthurje e përshëndetjeve greke dhe uh, judease dhe jo më kota aposto Pavli ka kombinuar këto në letën drejtuar romakve sepse uh, nuk kam të ani popuj të privilegjuar si shtot në i vënd tjetër nuk kam uh, judejnë dhe greke pra të gjithë janë një në krishtin dhe nga dy popuj që ishin armiqë judejnë edhe greket ose uh, paganët ja, është bërë një popull i përbashë populli i krishter. Pra ndaj dhe aposto Pavli i përmënd këto dy fjalë nga gjutë ndryshme për dëmë bashkimin e judenve me kombet në popullin e rinë, në popullin e kryshterë. Dhe hiri dhe pacha, që janë në dy atribute hynore, burojnë nga ati, ati përëndi, por dhe nga Zotë Jezu Krishtë. Këtu, Apostol Pavli kërkon të theksoj se Zotë Jezu Krishtë nuk është tjesht një njeri, nuk është një profet, por është biri dhe fjala e përëndisë është përëndi për përëndi e dritë për dritë, pra atë si shta edhe Zotë Jezu Krishtë atë të qëfar ka ati, e, është edhe e imja. Kështu që e, hiri dhe paj që a buroj nga ati, manë të birit në përmjet shpirti shenë, sepse të tre janë persona hynohë që kanë një e, mendim, një veprim, për shpotimin e, e njëriut drejt shenë ose e, i themi atë në gjunë, teologjisë në ngjashmëri me Zotin ose në theosis, duke u bërë një perëndis si pas hirit. Të dashur më Krishtin, mendoj ta mbyllim këtu takimin për sot, por takuam në takimin e ardhshëm deri atëherë, mirupafshim.